Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka kaluar të dielën në Malësi të Madhe, teksa zhvilloi takim banor të zonës. Basha u ndal tek familja e Recep Currit në Koplik, një familje që ka vuajtur nga përsekutimi i regjimit komunist dhe kontributor të Partisë Demokratike që në orët e patkrimit të saj. Bashkë biseduan për problemet dhe harresmën të cilën kjo shtresë e shoqërisë është përballur ndër vite me gjithë sakrificat e tyre dhe familjarët e tyre kanë merituar dhe meritojnë mirënjohje dhe nderim më të lartë nga të gjithë ne. Bashkë pendesën ndjesin e thetë të Partisë Demokratike për vonesën me të cilën janë ballafaquar me çështje themelore të përndjekur dhe prona, shpreha vendosmërinë tonë për të hedhur të gjithë hapat e duhur për të shlyer borxhin moral dhe material që shteti dhe shoqëria kanë të përndjekur politik, pasardhësve dhe familjarëve të tyre në nderimin e sakrificës në shkrim delirizat dhe dheut, shkruan Basha. Gjithashtu kreu i PD-s zhvilloi vizitën në familje Martin Gjon Lulati. Baba i tij Gjon Lulati ishte organizator të lëvizjes par antikomuniste në Shqipëri, patriotik në një fjalë para malësove të bajzës, ndërsa bisedoni për të përballur me regjimin komunist, paralajmëroi atë që fatkeqësisht i ndodhi Shqipërisë gjatë pushtimit njerëzor të diktaturës. Me mirënjohje dhe respekt për figurën e këtij malësori trim dhe atë dashës, ne nderojmë kujtesën e gjithë atyre që sakrifikuan çdo gjë për një Shqipëri europiane. Kontributi i tyre nuk duhet e nuk do të bjerë kurrë në harresë. Për këtë arsye është themelore që vuajtjet dhe aktet e guximit për botë të keqes të kujtojnë të rrëfen që brezit e ardhshëm të dinë se dhe në orët e më të errët të vendit ton, burra dhe gra patriot qëndruan me vetmohim në mbrojtje të lirisë, prandaj ngritja e muzeut në kujtim të viktimëve të komunizmit dhe monumenteve të tjera të kujtesës është një hap i domosdoshëm për të bërë që e kaluara hidhur të mos përsëritet kurrë më, u shpreh Basha.